këtu, malikun ule këtu, këtu ule malikun, qëtë këtu malikun, a edhe malik këtu. Se malikun e kam gjematin ma tri që e një. O, selam malikun, që? Si e aje njërë? Mirë. Masha ma të barë këma. Këta e kam gjematin ma tri, shka u latë. Allah e rujtë. Që Allah bosh djetarë, edhe trem, thuj amen. Alhamdulillah që Allah Azzajal i mbush gjamiat me tri. Aman, keni kujdes me trit. Moni që ka të bani me trit, kujdes. Edhe nëse në bëjnë kapak zhurmë, s'ka gajle. Vrapojnë ose lujnë ose nuk ka problem, kur gja. Se vjen dita që këta me i mbush gjamiat. E dikush më plak, edhe besa me dek e melon. Melon këtë zingjir të ibadeteve mas. Absolut mësë që pëngoj i riu në gjami, që ka do që të boje. Kere gjurëmën që e bani i riu në gjami, për t'u e në sevap që bëjsh sabër. Po në aprish ranën, no, është le t'aprish, se i ri është ajë. Allah e falë. Allah e falë. Prandaj, elhamdulillah që Zotin e ka ndëru me tri.